Qe petësash? I qa aty, ashtë një kurt! Mje kërpardi është një pirati madhë që i ka ndëruar këta epok! Nuk të lejoj që të përbaltësh e emri në një njeriu që më ka shpëtuar! Mje kërbardi është një humbës, por edhe ti je, dhe a e di përse, nga që e vlerëson dhe e quan papa! Fuqit e mija janë shumë më të mëdhaja se të tuat, dhe pse ti nuk e pranon? Mbreti pirat dhe Gold Roger dhe dragua revolucionari është një kapriço e fatit që bijtë e tyre janë rritur si vëllez. Jo, ndalo! Robert! Bëj gjithnjë me vete, nuk duhet ta humbasësh. Ajo copë letre është e vetmja mundësi që kemi për t'u takuar sërish.